Përshëndetje Egzon, përshëndetje për Kate Mesh të pas ditës, ti e paralajmërove që tema sot e ditës direkte është mjaft e veçantë. Jena bashkë një ekspozit, ekspozita është e punuar prej Liridon Shaljas, një fotograf i cili e ka bënë një ekspozit për natyrën e egër në Kosovë. Për me na jap më shumë detaje rreth ekspozitës, fol vet Liridoni. Liridon, faleminderit që je pjesë e pas ditës. Liridon, a mundesh me na tregu un pika shkurta sot ka marr ku kjo ekspozite dhe çka ka inspiru me marr këtë iniciativ për me bu ekspozite? Për me përgatit për këtu, dikun një muje gjys, dy ofërsisht ka marr ku, për me realizu fotografit dikun 4 vite. Ideja ka arë prej Europe House of Kosovo, në më nuk ka qenë ideja ime, ka arë prej atërnëve interesimi dhe mandaj kemi vendos me bu. Mirë, në cilat pjesë të Kosovës ka ra mas shumë ti me i bu këtu fotografit veçanta? Realisht në ne këmbo gjithë kënë se cilën pjesë të Kosovës, po kryesisht tash në fund jam ma shumë i fokusu në teritorin e Prizrenit edhe Gjakovës. Për shkak që i kom edhe aty e të e ma ofre. Mirë, po du me kalu të fotografit, ndështë adhe të një mundet me na përcil me po, mi a mundesh me na tregu pa ka shumë rreth fotografive matë veçanta ose matë pëlqyme prej njerëzve që kanë ardhe dhe kanë po prej ofre? Po për shumë njëna prej matë pëlqyme është kjo lelekut me honën, e cilë realisht ka qenë pak ma zërë e realizushme, për shkak të shpejtësisë së shkrepjes fotografisë. Ka pas edhe dyshime që është në Photoshop, po më ndenë bindë që nuk është. Tjetra është edhe kjo zogu që është zogu i borës, është në borë, është ra borë, dhe më një përshtatët kompletem e ti. Ndë kjo është flutra kondra kolibri, që është një për flutra matë shpejta. Edhe kjo është pëlqy shumë, për shkak të ambientit që e ka, mjegullës, kjo quëtë Gushkuqi, është një zogi veçanë, shkak të dhe të këndimi që e ka. Kjo është një realizume në gërmi, këtër i kuqë, vetëm këtë loj këtër i kemi na. Kjo tjetëra është në mbi fshatin Korishë, dhe mund kaka bashi është bilbil si Gushkuqë, si shumë shpeshë nga trojnë atë Gushkuqë me bilbilin, që është këtë i qka tjetër. Mi diriton, sa jena këtë të fotografit, unë përdu me të pytë për krejtë ty në fotografive që i ke bu, a kina një matë preferume? Natyrisht lelekun me hanë e kam parën, kjo është e dyta Gushkuqit, e ka më një tjetër atë që është bilbili ujtë tash. Mirë, unë përshë që edhe pjesa tjetër objektit është e mbushnë në fotografit që i ke bute, po kalujme edhe tek pjesa tjetër edhe kisha dosh me na shpjegu për së cilën prej tyne. Kjo është Kukovajka, ose të na populli të huti, shtakohet ma shpesh se sa lojët e tjera. Nështë këtë tjetër këto është një prej preferum, edhe si shpendësh me preferum jemi, po edhe është nështë azogu më i bugu që i kemi në Kosovë, quhet bilbili ujt, edhe kjo ka marrë pak ma shumë kohë për me realizu. Për shkak që kamuflohet edhe ik shumë shpejt. Kjo është lepri egrë evropian, në vetëm këtë laj i kemi të na. Ma heret, so kem të bisedu pak para se me hinë lidhjen direkt, e tha që kjo ka qenë njona për fotografive që mas fështire ke pas me realizu prej këtyne. Nuk e di sot ka marrë ku me nëzun këto në këtë pozicion nëse me nejtë statik. Për me gjithë vendin ku më ka marrë shumë ku, më ndaj më ka dosh me shku më ka më flu, me prit, edhe e për me realizu më ndaj është shumë e lecë, po kohën dhe dhe gjitha ku marrë të fotografia më ka marrë pak ma shumë për shkak që lepri në dëgjon shumë, një levize e vogull kë ikë, e këtu këmë qenë shumë i ka më flu, më dhe kjo nuk ka mujtë më më vrejtë shumë. Kanë qenë qifti duke lunë. Po këtu që vrejtë është në maj, periuda kër lepri ka qenë atë të ndru, në do mënë qimet, që ndru në gëzofën. Një po vazhdojnë të fotografia qitër? Kjo është një loj tjetër, kjo është bufi vërgjatë, që tash me atë kukovajnë tjetër, kjo është kjo takohet pak maralë. Mirë për kjo e veçanë në aksërë që kjo është i vogli i bufit, këtu ka rapë i falesë dhe më shdashtë kanë telefonu, këmë shku me ndimu me ngritë pra fali, që mos me ngurë. Kjo tjetër është e realizume në malet e sharit, afër gurit zi. Kjo quët për shumë të qeku vetull bardhë, përshka këtë vetullave që i ka të bardhë këto. Kjo është familje Shqiponjës. Disa e thënë Shqiponja Mingrantëse, po realisht në literaturë e ka huta, si hutë njët. Edhe këtu është një loj i bishlikunëca. Kjo është bishlikunëci i verdhë, që është shumë i bukur, po e hasim shumë shpesh në për, sidomos për atë lëmenjëve.
Mirë, liritëm, po vazhdojnë edhe tek pjesa tjetër, po du me të pyqja të nkësoj ku e soj e ku natyre dhe ke bu fotografi, atë ka ndodhë me u friksu se me u reziku me psuna i lëndim, soj e ku në të bu fotografi? Lëndim shë që zëllë zëkëm psu, po mu reziku po, si dhe mos një rast e këm pas, ku një barim i kanë shu, nuk e di në pëta shqyën, po i kanë shu 400 sharet edhe jëmë këm qenë shumë në rezik. Tu mu lëndu as njëherë, thash, shë që zëllët jo. Kjo është një pjesë tjetër e fotografive. Përsëri këtu i kam lelekun e bardh, po këtu është momenti i çiftëzimit, periudha kur kthehen prej Afrikës, këta janë zogë shqiptar, edhe është një specie mjaft e rrezikueshme, jo te na, rrezikohen gjatë udhëtimit, edhe në Afrikë gjujn shumë gjetar, po ashtu rrezikohen edhe për shkak që mundën me u ndesh me telat e rrymës. Mirë, po më intereson pak edhe që që kam prit kolekte tu fotograf këtë ekspozite dhe so ka marrë vëmendje prej njerëzve tjera, ka pos interese me ardhë me po prej ofër ekspozite? Po, u shprit shumë mirë, kanë ardhë, dhe mund, kolekte mi, disa kanë ardhë, disa jo, disa kanë ndjekështu, jo, unë ka pos besë që mjaftushëm, po jo vetëm prej fotografe, po kjo ka shfaq interesim edhe tek biologët, konkretisht të ornitologët. Me qasë përdu mi falendru edhe ornitolog nga Shqipëria që në Shqoqatës AOS, Profesor Talantin edhe Heraldin, cilë të në kohën kanë mbështet, se është pak më fështirë me identifiku cilë më disa specie për emrat. Mirë, falendiri, liridën, te mahirët e tregove që kjo ka qenë edhe iniciative Shpisa Europiane, do me thone keni bu në bashkëpunim, për me na tregu pak ma shumë rreth organizimit, këtë bashkëpunimeve është edhe Vedat Shiho. Vedat, përshëndetje. Edhe juve. A mund të shme nga të regu pak a shumë rreth organizimit të ekspozites edhe që shkar diri të bashkëpunimi me Liridonin? Po, bashkëpunimi ka ardhë BE-ja në Kosovë, nëse qendrë kulturore zyres BE-së në Kosovë. Zakonisht organizojmë ngjarjet që kanë bëjnë me, që janë ndërlidhuna me vlerat e bashkimit evropian dhe projekte që bashkimi evropian i mbështet në Kosovë. Kështu që muajnë të torë kemi pas si teme, kemi pas ambientin dhe mbrojtjen e ti dhe ideja ka ardhë kalin në atë mënyrë që me tregu që Kosova ka edhe një anë tjetër e cila duhet me umbrojt edhe me u kujdes për ambientin. Mirë, prej shumë fotografeve, po besoj që ka edhe tjerë që kanë mund me shprej interese me bu një lojtil të ekspozitës, pëse pikresht e këni zxedë Liridonit? Po puna e Liridonit ka qenë tillë që është ndërlidh pak ma shumë me ato se që ka ne kena kërku me ekspozu për mes fotografive, pra ndaj edhe kemi vendose edhe për Liridonit, sepse ka pas disa zgjedhje që kena mujt me i përzgjedhë, por në fund kena vendos për Liridonit. Mirë, falënderit shumë Vedat. Ekzone, se nuk ka ndonjë pyetje tjetër për studios, one me kaq e kisha mbyllë këtë lidhje direkte, deri herën tjetër, miru takofshim.